Ndryshe nga disa familje që pretendojnë se ende nuk janë dëmshpërblyer për dëme që u shkaktoi tërmeti i 26 nëntorit të 3 viteve më parë, Bashkia e Klosit, nëpërmjet zëdhënës së saj, Matilda Leshaj, thotë se të gjitha familjeve ju kanë kaluar parat. Ajo shton se vlera për secilën familje është aq sa është vlerësuar nga komisionet e ngritura për vlerësimin e dëmeve të tërmetit të 26 nëntorit të vitit 2019. Sipas Leshajt, parat kanë kaluar pranë bankave apo postës shqiptare, ndaj edhe qytetarët mund të shkojnë t'i tërheqin. Bashkia Klos për një muaj ka nisur një proces të rregullt e normal për shpëndarjen e masës financiare për familjet e prekura nga tërmeti 2019-s. Menjëherë pas alokimit të fondit nga Ministria e Financave, po bëhet shpëndarje parave sipas vlerave përkatëse për të gjitha familjet e prekura. Shpëndarja e masës financiare po bëhet në dy forma përmes postës shqiptare dhe përmes bankave sipas vlerës së përcaktuar nga Komisioni i Vlerësimit. Për të gjitha familjet të cilat ende nuk kanë tërhequr paratë të tyre, lutemi të paraqiteni pranë postës shqiptare dhe bankave respektive. Tërmeti i 26 nëntorit të vitit 2019 shkaktoi dëme të konsiderueshme edhe në Bashkinë Klos, ku disa familje mbetën në qiell të hapur për shkak se banesat e tyre u kthyen të pabanueshme.